elementet e paketës e rezistencës sociale, ku kryesisht përfitojnë 3.000 lekë për 3 muaj, rreth 576.000 individ që janë në nevoj, kryesisht pensionist, persona me aftësit kufizuar, të verbërt, paraplegjik, tetraplegjik. Kemi rritur përqindjen e indeksimit të pensioneve me 3.3%, ndërkohë që kemi mbështetur sektorët më të prekur nga rritja e çmimeve të karburanteve, sektorin e transportit dhe sektorin e bujqësisë. Nga ana tjetër, ka pasur një alokim të buxhetit të shtetit për 20 miliard lekësh për të mbajtur të pandryshuar çmimin e energjisë elektrike për të gjithë konsumatorët, për të gjithë bizneset e vogla. Ne do të jemi në komunikime të vazhdueshme me qëllim analizimin e situatës dhe analizimin e treguesve paraprak që mund të japin shenja për ndikime të mëtejshme të ekonomisë shqiptare me qëllim që të marrim masat e duhura. Ju falenderit dhe nuk e di nëse keni pyetje. Sipas aktit normativ të dal me këtë qëllim, pra me qëllim ngritjen e bordit të produkteve ushqimore dhe disa produkteve të cilat ndikojnë në çmimet e produkteve ushqimore, dhe këtu kam fjalën për inputet bujqësore, ne kemi ngritur bordin e monitorimit të transparencës së çmimeve dhe gjatë mbledhjeve të para në fakt jemi kujdesur që të përcaktojmë pikërisht formulën për përcaktimin e çmimeve dhe të marzheve që tregtarët duhet të aplikojnë në çmimet e tregtimit me shumicë dhe në pakicë. Ndryshe nga bordi karburanteve, ku bëhet fjalë për tre produkte të cilat janë të unifikuara në shitjen ndaj tregut, bordi ushqimeve ka një tjetër specifik, pasi nuk mund, i ka disa kategori ushqimesh dhe për të njëjtin mall ka disa marka dhe cilësi të ushqimeve. Kjo ka bërë që gjatë mbledhjeve të para të këtyre dy javëve ne të kemi hasur më shumë vështirësi në përcaktimin e marzheve, por në mbledhjen e datës 1 prill bordi vendosi që do të mbajnë në monitorim 4 produkte kryesore, miellin, orizin kokërgjat, sheqerin dhe vajin e lulediellit. Për secilin nga këto produkte është përcaktuar janë përcaktuar disa marzhe për që kompanit duhet të aplikojnë dhe kemi vendosur që të dalim me disa çmime referencë për të produkte. Pra, çmimet referencë do të thotë që produktet që tregtohen dhe ato produkte që tregtohen më shumë në vend nuk do të jenë më të larta se sa çmimet e përcaktuara në bord. Këto çmime sigurisht do ju bëhen me dije mbas publikimit të tyre dhe i cili është i parashikuar të ndodhë sot. Ndërkohë që jemi në diskutime për të aplikuar të njëjtën metodologji dhe për inputet bujqësore. Gjithashtu në diskutimet që kemi pasur në mbledhjet e bordit, kemi diskutuar dhe për garancinë sovrane që qeveria do t'i ofrojë të gjithë produkteve, të gjithë importuesve dhe tregtarëve të produkteve me qëllim për të garantuar furnizimin për një periudhë minimale për 3 muaj. Ne do të jemi në diskutime të vazhdueshme me tregtarët, me gjithë problematikat që ato kanë, në qëllim që këtë situatë ta përballojmë bashkërisht, pasi në të gjitha parashikimet e Ministrisë së Financave dhe të Ekonomisë, inflacioni i ushqimeve do të jetë një dukuri e cila do të zgjasë më shumë se sa harku kohor i këtij vitit. Kjo është një nga arsyet kryesore për ngritjen e këtij bordi dhe për monitorimet e çmimeve me qëllim që konsumatorët të paguajnë minimumin e mundshëm për produktet të cilat janë rritur në të gjithë vendet e botës dhe jo vetëm në Shqipëri. Konstatuar në profesionet tuaja se rritja e çmimeve do të vijojë edhe në tej dhe sot Banka e Shqipërisë e konstaton një gjithë
pasura, po keni një dokument, keni një plan se çfarë strategjie po shqyrtoni si do të funksionojë? Si fillim për bordet, ne kemi deklaruar